Vllaznia kërkon të vijojë serinë rezultateve pozitive në kampionat edhe në Kukës, por trajneri i qiblluve Çatip Osmani pranon se skuadrën e tij e prit një përballje vështirë edhe pse luhet në vend të fundit. Osmani u shpreh se janë përgatitur për të dhënë maksimumin. Çdo ndeshje për ne është e rëndësishme. Kukësi po është reale se është për lufton për mbijetesë. Mirë po nuk duhet të nërinje ki fakt, sepse veçanërisht në luajtjet e fundit, Kuksi ka tregu një cilësi, ka fitu kundër ekipave kvalitative, ashtu që ne jemi pregatit për një kundërshtar serios, edhe jemi të gatshëm për të dhënë maksimumin në këtë luaj. Po sigurisht se presëm loj të vështirë, sepse vetë vetiu lufta për mbijetes sigurisht se e bon të vetën. Me gjithat Kuksi edhe të luajt para nëse i marëm parasysh, nuk ka qenë indiferent ndaj kundërshtarëve të tjerë, për këtë shkak nuk ka vend për dëni lehtësim ose diçka tjetër. Sigurisht edhe rezultatet pak na kanë diktu të mos ndrojmë shumë formacionit, ashtu që vjen në kohën e duhur. Duke komentuar shortin e Kupës së Shqipërisë, Osmani tha se do kaloj me Gnatjen. Po ne, të them drejt, nuk edhe ne edhe bisedat në teshtorin, jo se nuk kanë qenë me rëndësi, por nuk kemi ngarku sepse është e short, është punë fati. Është Ignatia, ekipi momentalisht ekipi i parë në tabelë. Por megjithatë ne kemi treguar se mundim edhe jemi të gatshëm pa edhe Ignatien ta kalojmë. Sfida Kuksi Vllaznia do të luhet të diel në orën 14 në stadiumin e qytetit të Kuksit. Në këtë sfidë për Kuqi Blut rikthehet në Port me Hidri, por mungojnë Smaili dhe Krymi për shakartonash.